Në krijimin dhe zhvillimin e vendbanimeve të ndryshme ndikojnë faktorët natyror dhe shoqëror. Ngjarjet e suhishme historike në frygjësimin e rrugëve ballkano-panonike kanë ndikuar në fizionominë e vendbanimeve të Jugosllavisë, si dhe të atyre të Kosovës, sidomos në qytete. Ndërkaq në themelimin dhe zhvillimin e fshatrave, faktorët natyror kanë dominuar kudoherë. Periuda e ndërtimit socialist ka kontribuar shumë në ndryrimin e pamjes dhe funksionit të vendbanimeve në Kosovë, veçanërisht të qyteteve. Dita ditës, qytetet e Krajinës po zhvillohen në qendra industriale moderne. Në Krajinën Socialiste Autonome të Kosovës ka gjithsej 1438 vendbanime, prej të cilave 17 konsiderohen për qytete dhe 1421 për fshatra. Në periudhën e pasluftës prej të gjitha vendbanimeve, Prishtina është qyteti që ka bërë ndryshimet më të mëdha, e cila prej vitit 1946 u bë qendër administrative, ekonomike dhe kulturore e Kosovës. Prishtina përmendet si qytet që është prej shekullit të 14, viti 1322. Si vend i tregtisë së përparuar, në të cilën gjendej edhe kolonia e Dubrovnikasve. Ajo u themelua në mesjet dhe u zhvillua deri në ditët tona, duke i falendëruar pozitës së përshtatshme gjeografike. Në fillim të shekullit kaluar, Prishtina ka pasur rreth 12.000 deri 15.000 banorë. Zhvillimi i hofshëm i saj fillon pas luftës së dytë botërore. Në vitin 1945 kishte 16.000 banorë. Në 1960 35.000, kurse tani llogaritet se ka mbi 100.000 banorë. Zhvillimi i arsimit dhe i kulturës ka ndikuar shumë në ndryshimin e fizionomisë së dikurshme të Prishtinës. Prej vitit 1969, Prishtina u bë edhe qendër universitare. Mitrovica ka pozitë bukur në brigjet e lumit Ibër, ku mbaron fusha e Kosovës edhe fillon lugina e Ibrit, në për të cilën vazhdon hekurudha për Beograd. Mitrovica si qytet nuk është aq e vjetër. Udhëpërshkruesi Arnold von Harfi në vitin 1499 e përmend si fshat, kurse në shekullin e 16 përmendet si qytet. Zhvillimi më i shpejt i këtij qyteti fillon pas ndërtimit të krodhës së Shkup Mitrovic. Në vitin 1928 me hapjen e minierës së Trepshës, pozita ekonomike e Mitrovicës u vlerësua edhe më tepër. 3 vjet më vonë, ajo ka pasur 11.000 banorë. Pas luftës së dytë botërore, Mitrovica pas Prishtinës ka përparuar më së shumti për të gjitha qyteteve të Krajinës. Në të tani jetojnë afro 50.000 banorë. Është qytet i rëndësishëm i rrafshit të Dugagjinit. Ajo ka pozitë përshtatshme gjeografiko-ekonomike, pasi sfera e tregut të saj shtrihet më thellë në Sanxhak dhe Maltësi, në njërën anë, edhe në anën tjetër përfshin pjesën më të madhe të rrafshit të Dugagjinit, e një pjesë të mirë edhe të Drenicës. Në shekullin e 14 përmendet si vend qytet që e vizitojnë tregtarët Dubrovnikës dhe Kotorës.
është qytet zejtarësh, në të cilën janë përfaqësuar të gjitha llojet e zeve, si edhe në qytetet e tjera të Kosovës. Bukur mirë edhe industrie. Para luftës së dytë botërore, ajo ka pas rreth 16,000, kurse sot ka mbi 45,000 banorë. Gjakova gjendet një 36 km në jug të Pejës. Sipas të dhënave, ajo është themeluar në fillim të shekullit të 17, viti 1613. Udhëpërshkruesi Evlija Çelebia thotë se ky vendbanim në vitin 1622 ka pasur 2000 shtëpi dhe 300 dyqane, shënim ky që lejon të supozohet se Gjakova është themeluar edhe më herët. Në vitin 1924 ka pasur 14,000, edhe tani në të jetojnë afro 20,000 banorë. Pozita geografike në periferit Kosovës ka qenë venditare për zhvillim në sajtë të gjertanishëm. Me gjitha të në kohët fondit po bënë përpjekje për transformimin ekonomik të këti vendbanimi me rëthinën. Prizreni është qyteti më i bukur i krajinës sonë dhe ndër më të bukurit në Jugosllavi. Ai ka edhe traditën më të vjetër qytetare për të gjitha qyteteve të tjera të krajinës, të cilën e ka ruajtur me shekuj. Gjatë kohës së sundimit romak në viset ilire të kësaj ane, në vendin e sotëm të Prizrenit ka ekzistuar vendbanimi me emrin Veranda. Qysh në shekullin e 17, Prizreni përmendet si qytet relativisht i madh. Ndërsa në vitin 1865, Konsulli Austriak Han shkruan se Prizreni është një ndër qytetet më të mëdha të Ballkanit, me 46,000 banorë. Në vitin 1928, Prizreni pati diçka më tepër se 20,000, kurse tani në të jetojnë afro 50,000 banorë. Pozita e tij geografike në skajën e krahinës së Kosovës është përmirësuar me ndërtimin e hekurudhës Prizren-Klina, si edhe ajo ekonomike me ndërtimin e disa objekteve industriale prej vitit 1958 e këndej.
Prizreni është pakzuar dhe qytet muze. Për arsye të arkitekturës tipike folklorike të qyteteve balkano-orientale, monumenteve të shumta historike kulturore, dyqanet e vjetra me qepengje, krojet e shumta në për rrugë, sokaqet e ngushta me kaldërmin turk e të tjera. Të gjitha këto kanë kuriozitetin dhe romantikën e vetë, që Prizrenin e bëjnë egzotik dhe tërheqës. Tirana është qyteti i Kosovës i cili u themelua duke u falendëruar kryesisht pozitës së bukur gjeografike, gjithsesi Hekurudhës, së ndërtuar në vitin 1873 prej Shkupi në Mitrovicë. Deri atëherë në këtë vend nuk ka ekzistuar madje as fshat, por vetëm hani i Ferisit në rrugën e karvaneve Shkodër-Kosovë-Shkup. Ferize u zhvillua shpejt në vendbanim qyteti, sepse në të, pos ndërtimit të Hekurudhës, erdhën tregtarët dhe zetarët e qyteteve tjera të Kosovës. Numri i popullsisë këtij qyteti vinte gjithnjë duke ushtruar. Më 1912, Ferize kishte 3.000 banor, më 1937, 5.700, kurse tani ka mbi 30.000 banor. Fizionomia e këtij qyteti dita ditës po ndryshon në ndërtimin e industrisë dhe zhvillimin e arsimit dhe të kulturës. Gjelani po ashtu është vendbanimi i ri i qytetit i Krahinës son, në luginën e Moramës sipërme. Ky qytet gjendet në një luginë të gjerë me kushte shumë të voliqme për voqësi. Ky vendbanim ka rëndësi të madhe ekonomike dhe kulturore arsimore, por një zonë relativisht të gjerë. Gjelani, si pas regjistrimit popullsisë Jugosavisë më 1931, ka pasur 7.200 banor, më 1953, 9.500, dhe tani ka afër 30.000 banor. Ndërtimi i rrugës automobilistike prej Ferizit në Bujanovs, si dhe i rrugës për Prishtinën, janë impuls për zhvillimin e kësaj pjese të Kosovës. Proces ky që kontribon për përrimin e këtij qyteti deri vonë mjaft të izoluar. Vuçitrna është qyteti vjetër i Kosovës. Ky në shekullin e 15 ka qenë qyteti më rëndësishëm se Prishtina,
sepse në Prishtinë ka qenë Selia e Bekut, kurse në Vuçitern ajo e Pashës. Thuhet se në kohën e Romakëve, në vendin e sotëm të Vuçiternës, ka ekzistuar qyteti e Vicinum. Në shekullin e kaluar, viti 1838, Vuçiterna ka pasur 6.000, gjerë në 8.000 banor, sot në të jetojnë më tepër se 13.000 banor. Podujeva është qyteti vogël i Kosovës në luginën e Labit, ose si quhet edhe ndryshe, Kosova i vogël. Ky qytet fillon të zhvillohet më shpejt me ndërtimin e Hekurodhës Prishtinë kur shumë li, në vitin 1928. Podujeva sot ka më tepër se 18.000 banor dhe është vendbanimi më i madh i Kosovës së vogël. Para disa vitesh është ndërtuar rruga automobilistike Prishtinë-Podujevë, e cila po kontribuon në masë të madhe në zhvillimin më të shpejtuar të Podujevës me rrëpinë. Lipjani, qyteti vogël, gjendet në vijën hekurodore të Kosovës, 14 km në jug të Prishtinës, 10 km në perëndim të Ulpianës Romake. Deri në vitin 1920, ky vendbanim është konsideruar vetëm si fshat. Popullsia e këtij vendbanimi në vitin 1914 ka numëruar vetëm 640 banorë, kurse tani në të jetojnë rreth 6.500 banorë. Kaçaniku, qytet që shtrit në skajin jugor të luginës së Kosovës, përmendet qysh për shekullin të 16 si vend më tepër strategjik, në hyrje të grykës më të thellë me të njëjtin emër. Pas ndërtimit Hekurudhës më 1873, Kaçaniku e humbi rëndësinë e dikushme si vend strategjik, por me gjithatë, a i mbetët si stacion i rëndësishëm hekurodhori kësaj ane. Kaçaniku është shpallë qytese që është në vitin 1914 dhe sot numëron më tepër se 6.000 banorë. Suareka gjendet në rrugën e vjetër Shkodër-Kosovë,
një 20 km në veri lindjet Prizrenit, e cila është shpallë për qytet në vitin 1928. Në periudën e ndërtimit socialist, në këtë vend banim, u ndërtuan disa objekte industriale dhe në këtë mënyrë funksioni i tij si qytetëse po shpretë gjithnjë më tepër. Rovici si qyteti vogël përmendë qysh në shekullin e 18. Për shkak të afërsisë së Prizrenit dhe të Gjakovës, këtu nuk ka mund të zhvillohet të qendër më e madhe. Pas luftës së dytë botërore, edhe ky qytet ka ndryshuar pamjen e dikurshme urbanistike dhe pozitën ekonomike. Por transformimi më i madh arriti me ndërtimin e rrugës automobilistike për Rovici në drejtim të Kosovës, e cila kalon nëpër viset gjerë tani shumë pasive dhe të izoluara të kësaj ane. Rovici sot ka më tepër se 10.000 banorë. Shpallur për qytet në vitin 1924, shtrihet një 20 km në veri lindjet Pejës, në skajin verior të rrashit të Dugagjinit. Ky vend banim përmendet si fshat qysh në shekullin e 14. Pas luftës së dytë botërore, kjo qytet filloi të ndryshojë strukturën ekonomike dhe po merr gjithnjë më tepër karakteristika të qytetit. Në vitin 1921 ka pasur 1400 banorë, më 1953 3000, ku se tani numëron afro 5.000 banorë. Qytetë shpallur qysh në vitin 1914 gjendet në malet e Sharrit, një 30 km në jug të Prizrenit, në lartësi në mbidetare prej 1400 metrash. Ai se vend banim përmendet qysh në kohën e mesme, e viti 1348, themelime të cilit e kanë kushtëzuar koloset e mrekullueshme të Sharrit, si edhe rruga në përgorë për në Tetovë. Ky vend banim ka rreth 4.000 banorë.